O apresentojmë audiolibrin e radhës për ty që s'falesh nga autori Jusuf Kastrati me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Mësimi i 12. Falë namazin që Allahu të t'i shlyje i gjinahet për mes ti. Ajet kuranor, Allahu i madhërishëm thot, falë namazin në mëngjes e mbrëmje dhe në një kohë të natës, sepse veprat e mira i shlyen veprat e këqia. Kjo këshill vlen për ata që i pranojnë këshillat. Kur'an, surja 11, ajeti 114. Thënje profetike. Ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë, një njeri kishte puthur një grua të huaj dhe më pas kishte vajtur i penduar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e kishte njoftuar për mëkatin që kishte bër. Atëherë Allahu i madhruar zbriti ajetin. Falë namazin në mëngjes e mbrëmje dhe në një kohë të natës, sepse veprat e mira i shlyen veprat e këqia. Kur'an, surja 11, ajeti 114. Burri pyeti, o i dërguari i Allahut, a vlen kjo vetëm për mua? Ai i tha, vlen për gjithë umetin tim. Urtësi, Ibn Kaimi thoshte, teksa robi gjendet në namaz, kibël të fytyrës dhe trupit, leta ketë qabën, kurse kibël të zemrës dhe shpirtit, leta ketë zotin e qabës. Dilem, namazi është i vështirë për të mësuar. Namazi mësohet shumë lehtë, sepse është diçka që përsëritet vazhdimisht. Po sa të fillosh ta mësosh, do të bindesh në këtë që po lexon. Këshill, askush nga ne nuk shpëton nga mëkatimi, andaj falo që Allahu të t'i shlyejë gjunahet për mes namazit, sepse veprat e mira i shlyejnë të këqijat.